A super mjete me rëp shtëpi, se nuk është nga këto Korea që ka një antar. Bu. Ke parasysh vllai. Ta shaj gjysha Mikelit. Oj, kurv plak! Oj, gjysha Mikelit, oj, qifsha Mikelin. Një të dy fjellë nota. E gëzof sot ja pa shajnë, respekt o vëlla, ma ka bo zoti res. Rëp ma ka bo zoti res. O, hajde ju ku jeni se keni, na keni lënë mas dore. Të erdhi këtë tjetra. Good baby? Yeah, you okay? Baby? Yes, I'm You okay, okay? baby. Are you sure? Shini të dritat mrapa, shini dritat mrapa. Ku nesë dritat mrapa? Kese më i qif sharëp. E qif sharëp në kjell. A ka një bono. Po i ka pjellë motë, mos ma që live-in. Shife si hapet, shife, shife. Që? Ku hapësh për të qifsha, a, ka na fikë makina, për të dhënë. Ka na fikë e pjellja rëbë, bro, se s'po hapen. Ah! Po, da erdhën. Na merr merr i bini i bini ashtu me pi. Na merr ashtu me pi, ma se di po ma. Mos ka fytje por të përtit. Ah, bini 52-shin. Baby, I need to go downstairs. You're shouting a lot. Can I speak to you later? Ah, si rri. Okay, you go? Yeah? Yeah, I need to go. Okay. Okay, baby. Bye, baby. Bye, baby. Që si e mbylli. Shive si hapet, si si hapet pasqyra, shive, shive. Shi si neset ekrani. Shi si mbyllet pasqyra, rob, shi. O është pa ka bo zoti rri, shi si fiket ekrani. Shi si neset ekrani. Shi si japin pasqyrat. Si ja motrën mbjellë o shoku. E kupton ti dalësh nga bukur. Është i gjeneruar maksimum me zi e bleu një makinë 50.000 euro. Qa kari. Amra kar. Kar me syze. Ta ba zoti risk o shoku, shoku je djali mirë. I përshëndesim ju ke përputhet. Përshëndesim ata, me, si e ka i Armando, me Rildon. Ai çun që kërcen. E përshëndesim atë, e kupton? Ai tjetri çka ka i kari, ai. Ai se po si tipi zgjut. Një nga Vlora, gash, i ka pa kar se le koqen e namit. Kar, na ke çka karin. Qës nesër që ke pjellë motën se na qau karin e burrëp të motrat. A ti ke nuk e përputhët o çuna, qa menimi keni? Ha? Casey, si e ka ai? Ha, Casey, okej, so rri mirë ti sot tha. O, shakoj nuk bo. Alarm, nënë e motër. Alarm. Rrezik vdekje nënë e motër. Kape, kape nënë e motër, rrezik vdekje. Woohoo! A fajin rrezik. Shive, shive. Ta lujmë tu. E fika rëp të motrat. Si i fshan pjell, me që makinë karit. Jam su vari lish me ato makinët me marsh. Ti për plas dyrt me zërë, zë myllshin. Do marri fadrom ti shi motrën. Mu fut ku të futem Big Brother apo atje, se më kanë propozu mu vari karsat. Si thuni? A të futem Big Brother apo ka atë, dhe qa është aja, përputhi. Apo ti ke ka i Kosovës? Ku pse breti ke sha Kosovën? Ka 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 ki ki ki. Kimja! Qyre more kimja! Kimja more! Qyre more se kam po në kimen! Qyre kimen ku e kop? Si që more kimen? Ah, kimja! O, nënë e mos që tallje kajnë në rëpë të motit, abuzim. E, mos harroni ma vonë kena loj me dënime. Kena loj me dënime ma vonë, do fusim gresën ta shim mbyll. Gresën do fusë gishtat mbyll. A ka në e pjellë motrë, mos e vjen. Ke stacioni trenit jam. Ua, pjellë motra. Ua, negativa. Më plasi shpirti i rëpt. Në orën 10 e kena, kështu 11, se thash në 10. Në orën 11 kena loj shia motrën, kena i super pill, e keni ke story, ma bëni pak pin story. Oh, moderator! Ua, Krist! Bëne mërë pine! Bëne pine mërë atë, kur. Ua, moderator! Ua, shia motrën, pjesa moderatori. Shia motrën ati të horrit, futja blok. Si shefaj. Ha Marko. Ua pje Coca-Cola nëse vdisha në në motor. O, shi. Ra prep në në motor, shi. Shi alarm në në motor, shi. Shi rëp të motat alarm. Që u bo? Ha, he kar. O, rëp të motat, i përshëndesim këto. O, më kam ju derë, ore. Qa bot? Si jeni? Në në motë pas e morë makinën si teme. Ej, tërgojo pak sa pa që ke makinën, së besojnë do. Ha? Ha të lumë goja, ta bëf zoti marë. Shive si e ka si teme në rëp. Fullopshëm. Jo, jo, shive, shive. Shi si janë qume. Ua, qare. E ta fërë zoti shpirt. O, e djegi, djegi, ta ka po. Shive, shive. Shive rëp të motrat. Ja ka bo zoti rris në në motër, zhyve, zhyve. U s'di qëru rëp shpije që do. I djegja shive motër në plak. Shive na ka bo zoti rris rëp të motër, të dyve njësoj, shive. Identik, si për nxjerrim targën. Shive, full option, full option. Ha, ka nej pill motër në një negativ se vje që tu. Shive, shive, full option, full option. Qa ba që kuna, si jeni? A jeni mirë? Se se u nxjerrim me fytyrë, jo. Si ka lut? Mirë, a? Gjithë i plazhës. Pa ja, mërë, po si se nxjerr ashtu, unë po se na s'doni, s'kemi, si kalove. Mirë je, lo mërzit. Për zoti, qa bo? Si jeni? S'kemi vëlla, qa bo, si kalove, mirë, lo mërzit, shneti. Ha ma ku jeni se s'pi u shohim, hale bra këtu, më shesh burrave. Të kona. Ja, ma se janë çunat mirë, se bëjnë shaka këtu. burra. Janë djem mirë. Ha, ju rrit zoti, ja këtu mi përshëndesim. Respekt, jeni më të mirë. Boni çunat mirë, silluni mirë se për ndryshe hani mbirë. Qa bo, si ka lut? A knetrin ja? Po, më ke Rëp shpije. Ka të forta, na ka bo zoti për risk rëp të motra. Ne deri në katër njësit. Disa pika Të, të iki manin nga jashteta, një bëjmë lojt mirë apo. To shia motrën, to të fusim burg. Loj me dënimin me angleze, po nxirren story më aty, aty që është ajo. Ka i mpjell. Shife se të mos jena të dytë se klasa, plak fuqishëm. E. A shu kjo, po se të kujtojnë se është e Koreas. A shu kjo. Gjerman sade, o shoku, Rëp të Gjerman motra. sade. Po, Ku do ikim mëre? A do fut na mrena? Po ku do fut na se është plot ere? Po të më, po futja më më shkelën barikojnë se na ka bo zoti rris. Se blejm tjetër rëp të motrat. Shife si. Ku mbyllë që kjo? Shife. Shi si mbyllë, shi. E ku ta bo zoti rris ta bo rëp të motra. A keni morë targën? Manja fort, se mani bukur. Ha, qa bot? S'kemi, si kalove? Lo më zi. Ne e di, ha se mos ka pa dashje këtu. Ha, këtu ne takum tani. Ha, ti qa bone, si kalove? S'kemi. Dalë që të më cep në në motër. Se të cira rëp të motra. Pim në i gjo që do rëp shpije, se u tham. A more 52 për mu? A, kam them, unë kam Red Bull rëp të motrat. E, mos harroni, jeni në këturë, ke treni, ke mirë ditori, e dini vetë ju ku ashtu. Ai që e dini, e dini, që se dini, do mësoni. Shneti ju, ju rujt zoti familje, mos pafshi kur keq me sy që jeni njerëz pozitiva. Jo, prift zoti marr. Ku do me fol, do me fol live, hajde. A erdhën aty unë? Ah, Mos foli se duket zoni në motor. Qa bone, si kalove? Mirë. Ç'kemi, si kalove, qa bone? Mirë. Ama ku jeni se s'pi u shohim? Ha i gëzuar është një di juj. Sa herë parfumi një kanë pas hedh njërin është. Da ba zoti risk për të motra. Pa ne, a kupton, kur mos i hup një shpresë, qa lokali je aty, këtu jam ke lokali mirë ditorëve. Mirë ditorë, se thash mirë ditorëve. Respekt, ju përshëndesim, ju rrit zoti, drejt për drejti. E keni parasysh vetë ke stacioni i trenit, kush e gjen e gjen, kush e gjen, kur s'keni ma gjet. Kishë dal del zoni. A ke puna? A ke puna? Se del zoni këni. Prit se erdha. E kur të vini ju kam ikun. Hajde për në. Ky shnet shkon për ju dhe lekët mos harroni jepni edhe. Rob shtëpia që unë e gift o vëlla, se na keni lënë mas dore krejt. E top channel. Alisina është të fullop shumë plak me zjetën azonë rob. Si ja mod një kam lënë këtë pa audiencë shoku nënë motër me ka 300 veta në live, gjahta tip famoz është. Ju qifsha njerën e familjes, se i keni lodh boll njerëzit. Ja be vetë është i rrugë. Respekt e vllat, përshëndes, trujti madh i Zot. Jena drejt për drejti këtu, po s'po ta përnemi emrin. Përshëndesim jena 4800 veta trujt Zoti. Kush takoj notin ta rruf bolin. Është më shumë. Ka lan burga pasojë po Marko që kanari, po. Hajde palla, hajde. Po ti Misulimi kam po një 2 vjet burg. Ka qurrelësja. Po na del flok drejti në privat. Respekt ju rujt Zoti. Faleminderit, faleminderit, mos u harxhoni. Mjafton në një koment pozitiv, e keni parasysh vetë ju. Mu më do gjithë Shqipëria, o shoku. O migo, dhe thu ka lan burgën me pasoje. Më që lan burgën me pasoje, s'më do njëri. Oh. Ku jeni o Flori, ku jeni? Mos harroni në orën 11 kena lojë me dënim. Kena një anglez, një super pjell. Po ashtu ishte duke lu bulevard. Isha i gati. Kur, në bulevard tje? A na pe? A, që dash? Jo se dolëm dje atje, kur ishim aty me polic. I përshëndetër, më thash, ju rrit Zoti, thash, respekt, njefsha mirë për ju. Mbrama, me kam lanë fort me sot portër. Mi mbrama, mi mbrama, respekt, si jeni, mirë se erdhë. Mirë se erdhë tu në show. E galale me 700 vetë se ljen nam se s'pus kategori vari karsa shumë. Diler jashtë, kokra legeni. E gara legen, unë 4900 vetë, vjen me 700 vetë që live-in. Merë me lloj legena. Respekt ju rrit Zoti. si ka ngeli. Tu ke mirë ditorin, ha? Hajde pini një gjë për respekt. Jo, ja fal as unë. rob. Në i kafe, se mos më një gjë më të rënda. Çelsin. Na. 700 veta pati, për normal si u shtu në ditë. Po çuna, po çe bëhet në gjë mirë, ha? Rahatlik, ha? Qa jeta të bë këtu në Shqipëri o shoku, ikën 700 njerëz që pa mu hapë mill sy në ditë. Na ka marrë Zoti më ditë. Na ka marrë Zoti më Qa menimi keni, ati ikin Dubai o çuna? Ha? Ta marrë edhe anglezën atje, ta shpardalloj. Ka mundësi t'jetë shtatzone, jo. Dole në i gjimal i vogël, në i fajr i vogël. Në i mini fatrum, ha? A do me dalë? Jo. Hajde mërë dile burr. Jo. A ti e budall. Hajde se makinën e ke, lek je. Hajde më shoku. Hajde rob të moda se djepe se di adresën se rob të shtëpisë i kap një 3-4 pidha direkt. Jo, jo, se sa. Po si kape 3-4 pidha, po të më bësh. Ti nxjerr edhe makinën që tash BMW mu. E patrumin. Po. Kush do i rob të moda që ku jeni çdo? Se janë 5000 veta o plak rob të shtëpisë, 3000 janë çuna. Sigur. Ti e loqe thot njani, ta fusham goj. He ka krakarit, vari kaj, se qif shtam pjell. Kopil. Mos harroni në orën 10, a, kena luj me dënim. O kry story, okej. Orë hidhe kështu më burr, bëne të pine më për adresën. Bëne pinin adresën, po ku jeni më se s'piu shavër burr? Jo po kështu, jo po ashtu. Ha pra ja ku jeni gjithë ditën Tiranë, Durrës, Fëshkruj, Ndreq, Mbir. Ku doni shkojmë t'i tregon? Unë s'do rri tani në dispozicionin juaj. Kena sonte me atë me një angleze, me një super kardinal pjella, kupton luj me dënim, me zhveshje. Hajde, i përshëndesim gjithë njerëzit e mirë kudo që janë, ju rrit Zoti familjen. Ky shnet shkon vetëm për ju. Përshëndesim me negativat, ju shif sharop mu mbir pjedhit. 11 e ki po? Jo, a do me morë një gjë ti? Hajde. Hajde, se ka hallë si ky ishte tash në kërkim nënë motër. Ka hallë se nuk i dihet o plak, se janë 5000 vet. 100 i ke polic. Hajde, kush do mu fut çdo plaku, hajde, prezantoni. Unë bëj intervistën. Ju përshëndesim këtë që jeni na pon live tani dhe që jeni këni afër nesh. Hajde në Kamëz. Kamëz kam qenë për ditë jam. Sonte me anglezë në orën 11 keni lojë me dënim, a kupton se ju ka marrë malli me pa është dingi ding dingi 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 ding. Ti je për pushar së dirë, si je për këto. Kushuna? A, thosë edhe më. Jo, ikin fushar, son direkt që të punë kena në benzin e kena. Sot për pushar sot jam unë këto. Ka i mobet ku qemë atë natë. E di vetë ai. Aty rrim a kupton në modër. Kalu shpinë tonë. Ai më në dëru me ai më në dëru me Ha, që keni bo një gjo? A ju kishte mor molli për mua, po lesht e bës. Ja, bas janë njerëz mirë, rëp shpia. Disa njerëz pozitiva kare, me rëp shpije. Nane, modrë, shoku, 20.000 veta, si s'kam po i koment 2-3 ditë rresht 20.000 veta, një koment negativ s'qifshe. Mirë, unë më boni habi, mirë se shashin live, po s'shashin as në për kështu në për me marr vlla. Krejt komente pozitive, rëp të mos shyqyr pas ka dale, ky na knoj sa një neve. Rëp të mon aktiv. Po ti më rigja. Pa jam se bëj kështu për shajnë dhe me pa me dal na vetja. A kupton? Kanë qef edhe çik mi shajtun. Vetëm pyje, po çfarë? Përndani. Pesh barap të modat pa. O çka kam me bërë shoku po kalova kufinin. Prit jam të veç kështu. Sot kaloj kufinin, në moment që kaloj kufinin, ja hulla varfërisë. Po qa thoti më shoku që kam për të bënë. Ka për t'i përdhënu femrat mes autostradës. Ah. Ka dritë, duke. S'ka si pjellë mërë burshia motrën, po krejt meshku si ka fut. Janë krejt huj dalin kështu. A rap. Futboll. Po qa di fush asaj s'bo dëni më e bushtra bur. Yes. I thot. Ja, po. Nane e motrë e shoku me thon drejtin rëp të motrat. Mos jo bëf zoti për hisa, a kupton, po të vush bësh 12 vjet burg. E ta bëj zoti mirë, a kupton, dalësh. E të kesh pjellë me qije, e të kesh makinë o shoku, e të kesh një Shqipëri mas veti, kjo do është arritje madhe plak. kjo është qëllimi më i madh i jetës time. E kam harru gjithë bujtë e jetës. Rëp të motrat. Apo jo mërë, si thuni jo. Vjen ta strat. Qa vjen je? Dors. Kjeru. O Arush, ku je më të qifsha nerin e familjes? Ku je o pjell modre? Ku je të shkardhefsha lopë të delet, që i ke të shtëpia, o pjell rëpsh. Rëp të motra, sa janë qëta që do 10 veta, një a ki herë sa për 3 rëp të motra. A kupton të qifshin nerin e familjes, edhe që janë qëto 5100 veta, edhe dy erdhën tani, hajde i qifshit nanën Arushës. Hajde një Arushën. A.